Në fakt, prej kohë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shprehur shqetësimin për operimin e shërbimit sekret rus në Ballkan, duke tentuar të minojnë procese të ndryshme, siç ishte marrëveshja me Greqinë, Maqedoninë e Veriut, apo edhe së fundmi marrëveshja me Bullgarinë, që u hapi rrugën Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për të avancuar në procesin e integrimit evropian. Po kështu edhe në Kosovë vazhdimisht një bazë ruse ngritur në Nish, në Serbi, ka qenë një shqetësim i vazhdueshëm i inteligjencës amerikane. Kane, por edhe organeve të sigurisë, kudo e së fundmi ngjarja me tre rusët e ndodhur në Gramsh, e cila nuk është e vetmja në fakt, pasi gjatë kohëve të fundit ka pasur edhe ndalime të tjera të personave që mendohet se mund të jenë bashkëpunëtorë të inteligjencës ruse në Shqipëri. Por çfarë po ndodh me rajonin ton, sa i ekspozuar është ai dhe sa tafta janë organet e sigurisë dhe të zbulueshmërisë në vendet e Ballkanit perëndimor për t'u kundërpërgjigjur inteligjencës ruse? Për këtë do të flasim në vijim me ekspertin e sigurisë nga Shqipëria Fabian Zhilla dhe me Bashkim Selimin, ekspert sigurie nga Maqedonia e Veriut, në pritje për të na u bashkuar dhe një ekspert sigurie nga Kosova. Zoti Zhilla, Zoti Selimi, përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Zhilla, në fakt Shqipërisë në pak kohë i ndodhen dy ngjarje. E para ishte sulmi kibernetik që mendohet se erdhi nga Irani dhe e dyta çështja e spionazhit, siç të paktën aludohet deri tani në bazat ushtarake të vendit tonë. Aftësia për t'i parandaluar e inteligjencës tonë ku qëndron, si është, sa e fort është? Unë të thosha që është e vështirë për të matur aftësit e agjensive inteligjente shqiptare, përsa ko ne kemi informacion të pakët, por ajo që duhet të thënë është që, ashtu si që përmëndë në lajme, raporti shërbimi informative përmëndë që ka një intensitet të ngritur nga vendet jo miqësore ndaj Shqipërisë, kryesisht Rusisë dhe Iranit, cilët sigurisht kanë interesa për të pasur një Shqipëri sa më të dobët dhe për të pasur informacion lidhje me kapacitetet ushtarake të Shqipërisë. Sigurisht lufta në Ukrainë ka rritur intensitetin, duke qenë se Shqipëria ka një pozicion gjeografik dhe gjeopolitik shumë të rëndësishëm, është antar i NATO-s. Unë nuk kam vënë re që ne të kemi deklarata të paktën ose të shohim që të ketë një rritje buxhetit, të shohim organizime, grupesh pune, ose ato janë mbrapa kuintave, por mendoj që ka ardhur koha që ne duhet investojmë në mënyrë serioze në pjesën më të mirë tonën për ndritur kapacitetet njerëzore, për të fuqizuar agjensitë lizbatuese, sidomos të karakterit inteligjencës të agjensive cilat merren kryesisht me kundër spionazhin e brendshëm, por edhe në rajon. Ajo që është pak e çuditshme, çfarë ju interesojnë këto baza të Shqipërisë, kur Shqipëria është tashmë një vend antar i NATO-s dhe forca jon nuk qëndron tek forca e ushtrisë tonë, por tek aleatët tanë, tek Aleanca Atlantikut Veriut? Atëherë ka disa projekte që diskutohet ku NATO do të investojë në Shqipëri. Një nga ato është rritja e kapaciteteve, le të themi, baza e avionëve, mendohet në një qendër ekselence për sa i përket krimit kibernetik dhe planet të tjera. Sigurisht kjo mund të sjellë që të krijojë incidente për të dhënë mesazhe NATO se Shqipëria nuk është vendi i duhur për të investuar këto kapacitete, pasi nuk ka, le të themi, mundësitë, infrastrukturën njerëzore dhe teknike për t'i mbrojtur dhe për t'i shërbyer. Në këtë kontekst fillon që tani mbledhja informacioneve, krimi i të tillave incidenteve gati dhe banale për treguar se shikosa sa e brisht Shqipëria për të pasur të tilla investime. Ndërkohë synimi është që të trembet NATO, aleatët, për të mos investuar në Shqipëri dhe në Kosovë nesër, apo amerikanët kryesisht atje, dhe mendoj që ky është një nga synimet. Zgjedhjet lokale dhe zgjedhjet politike janë pranë. Politika në Kosovë gjithashtu e brisht, ajo që ndodhi në Malin e Zi nuk është një ngjarje pozitive, pra në gjithë këtë kontekst Ballkani është i trazuar për problemet e veta të brendshme, por edhe për problemet e jashtme. Shohim pak se si është situata në Maqedoninë e Veriut. Zoti Selimi, vazhdimisht ka pasur, në fakt edhe në ngjarjet e fundit, vetë presidenti ngriti shqetësimin se parti që kanë mbështetje nga Rusia apo element të infiltruar rus kërkojnë destabilizimin e Maqedonisë së Veriut.
Fillimisht më lejoni që ju përshëndes Renews dhe stafin tuaj. Është fakt se në kontinuitet për sa i përket marrjes në konsiderat dhe kompleksitetit të sigurisë, është fenomen shoqëror që në kontinuitet është i rrezikuar. Mirë po kur bëhet fjalë për Ballkanin dhe shërbimet e sigurisë, është fakt që brenda decenjës së fundit, to shërbime, ti themi ndërkombëtare pro-ruse, në kontinuitet jo vetëm që janë aktiv në aspektin e pasivitetit të veprimit, por kanë okupuar gjitha institucionet e shteteve balkanike ku vënë pjesë Maqedonia e Veri, Shqipëria dhe Kosova. Por këto sinjale tani më janë bërë publik dhe kjo është një sfidë e radhës që gjitha institucionet shtetërore, këtë rast edhe shteti shqiptar, Kosova, Maqedonia e Veri dhe vendet balkanike siç është Malizi, janë terenet të shërbimeve ruse që në kontinuitet kam bërë shumë shërbime cilat i vështojnë, qofë në media, qofë në sulmet kibernetike, qofë në kërstimit të tjera institucionale, më themi dhe ndikimeve, poshtu dhe partive politike që janë shumë aktive. Dhe kjo në këtë rast është një përplasje, si që është rasti me Shqipërinë, rasti se e kundërta e pasigurisë është siguria dhe kundërta e sigurisë është pasiguria, të dy elementet të cilat janë në levizje sipër, dhe faktikisht këto sa shtetet janë të afta, sepse shtetet që kanë informatën dhe informacionin, kanë dhe mbrojtje nga dhe sigurinë. Si është po, si paraqitet Maqedonia e Veriut në këtë rast? Pra, sa informacion, si ka shërbimet e saj? Maqedonia e Veriut në kontinuitet është kërcënuar, mund të themi se mbi 80% të shërbimeve ruse janë shumë aktive, qoftë në prostitucione, qoftë në krimin organizuar, në qoftë në veprimet politike, individ, studio, media, gazetare dhe ato në kontinuitet shpeshherë ka dhe përplasje drejt përse drejti në kuvend. Dhe pikërisht ishin shërbimet ata që sulmuan edhe kuvendin, prandaj rrezikshmëria është shumë e lartë siç ka qenë të kaluar. Dhe në këtë rast unë besoj që këto shtete nuk mund të përballen vetë drejt përse drejti me këto shërbime, por përkundrazi do të ishte mirë që të ishte një qendër e përbashkët brenda këtyre shteteve që drejt përse drejti të jenë më serioz dhe më eficient për sa i përket mënyrës së mbrojtjes. Për arsye se këto shërbime tani më janë të okupuara gjitha institucionet shtetërore ballkanike, mirë po janë sinjale me të cilat në kontinuitet, duke ditë qëndrimet e Maqedonisë së Veriut, të cilat doli vetë për së drejtë në kundërshtim me interesat ruse, dhe kjo dal nga dalë, Rusia jep sinjale që ne jemi këtu dhe kur duam, neve mund të rrezikojmë sigurinë tuaj, sigurinë nacionale dhe sigurinë kombëtare. Po, në është bashkuar dhe zoti Drizan Shala, ekspert sigurie nga Kosova, në fakt për të parë edhe situatën. Dakor. Zoti Shala, përshëndetje edhe për juve. Në fakt doja ta nisja pak me ju me qendrën e Nishit. Ajo ka qenë një nga problemet e vazhdueshme që është në fakt ngritur shqetësim edhe nga administrata e lartë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Vazhdon të operojë ajo bazë, çfarë ndodh? Është ajo qendra e spionazhit që operon në gjithë vendet e Ballkanit? Sa përket qendrës së Nishit, edhe është qendër humanitare e krijuar viteve të fundit nga shteti Rusisë. Fokusi kryesor ka qenë nga mekanizmi ndërkombëtar në rajonin e Ballkanit Kundërmor, që është aktualizuar, që është CIA dhe NATO respektivisht edhe institucionet të tjera të cilat e kanë për shënim mbrojtjen e suverenitetit dhe integritetit territorial të vendeve përkatëse të Ballkanit Kundërmor. Sa përket kësaj qendre, problemi më krucial do kishte më qenë sa qendrat e tjera apo sa zona të tjera apo hapësira operative të tjera ka shteti rusisë të aktivizuar brenda territorit serb, sepse për një qendër e cila është e njohur nuk përbën më rrezik në aspektin substancial, përpasë sepse dihet se komplet mekanizmi ndërkombëtar i ka aparaturën e saj të vëzhgimit, të observimit mbi atë qendër. Po çështja më esenciale është se sa qendra të tjera janë duke u përdorur nga shteti i Rusisë brenda territorit serb. Ka informacione është, për këto? Sa mund të jenë? Sa të fuqishme janë? Bazuar në një aferë që cila është zhvilluar vitin e kaluar në mes rekrutimit të oficerëve ushtarak serb për nevojat e FSB-s ruse, e lëmë në kuptuar që komplet struktura e sigurisë të shtetit serbisë është i kompromituar nga sistemi rus, pra shumë oficerë, qoftë të ushtrisë, qoftë të policisë së vendit, janë në linjen apo i kryen punët operacionale për shtetin rus dhe interesat e tyre. Dhe kjo, de facto, nuk ka nevojë të ketë qendra
shpionazhe, sepse de fapt e ka komplet një strukturë të tij brenda durve të vetë për të përmbyllë çfarë do aktivitete në dëm të sigurisë të vendeve përkatëse që kufizohen me shtetin e Serbisë, çuçi është rasti me Kosovën, ne kemi patur aktivitete të këtyre strukturave në pjesën veriore të vendit. Kemi patur raste ku vetë edhe personeli i mekanizmit ndërkombëtar UNMIK që janë kanë qenë rus, kanë qenë të involvuar në pengimin e shtrirjes së suverenitetit dhe autoritetit zyrtar në atë pjesë. Pra gjitha këto lëm për të nënkuptuar që Rusia është bukur e involvuar edhe në luftën hibride, e cila që nga 2014 tutje vazhdimisht është duke financuar çdo aspekt, çdo formë, çdo porë të jetës qoftë në Kosovë, qoftë vendet si Malin e Zi, Macedoninë, Shqipërinë dhe vende përkohë, sepse Rusia tenton që ta monitorojë, ta mbajnë në kontroll dhe të nënçuar situatën e Ballkanit për ndërmos sepse janë shumë çështje të papërmbyllura që nga vitet 90-ta dhe me këtë aspekt tenton që ta hub apo ta përshëndoj aktivitetin e bashkisë ndërkombëtare sa i përket tentativës për të destabilizuar këtë rajon për interesat e saj dhe për këtë gjë është duke kontribuar shteti serbis. Po. Sa i përket Kosovës, në cilat fusha mendoni se është më shumë ndikimi apo influenca e shërbimeve sekrete ruse? Ne kemi parë të deportohen diplomatë, së fundmi edhe një gazetare. Ka informacione për këtë? Agjencioni Kosovar Inteligjencë dhe Policia Kosovës ta një bashkërendim të ngushtë edhe me shërbimet alatë dhe mikët të tëri kanë kontribu Kosovës nga 2008 atutje në mbarvojt në shumë proces në brenda teritorit të Republikës Kosovës dhe të konstituzimi i këtyre institucioneve. Pra, ka informacione relevante që në kodet e mekanizmin ndërkombëtar, respektivisht problemi kësh është UNMIK-u si mekanizmi që dhe ka një neutralitet se përket statusit final të Republikës Kosovës nga 2008. Pra, asë se nuk mund të apranoj një realitet të tjilë si Kosovë është të dipanvarën dhe Rusia të në tëmë përmes të mekanizmit, përmes influencimit, përmes rekrutimit të zyrtarëve ndërkombëtarë që përmes këtë mekanizm që ta prolongoj, ta pengoj rrugën e Kosovës e cëta është drejt bashkimit evropian, drejt mekanizmit të tjera ndërkombëtar. Pra, tenton që përmes agjendëve të tyre të infiltruar në këtë strukturë të UNMIK-ut në Kosovë, të pengoj çdo të arritur të mundshëm. Pra, këtu është problemi kryesor, problemi esencial që ne duhet të marrim veprime konkrete në bashkëndim, qojmë edhe një notë verbale proteste edhe në Kombet e Bashkuara përmes ambasadorit tonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të bëhet me dije se çdo aktivitet i diplomatëve rusë të cilët pengojnë autoritetin vendos të Republikës Kosovës do të marrë masa dhe këta person do të shpanë në ngrodat të rrigën nga të Kosova. Pa, zoti Shilan, është rasti izoluar kjo i tre turistve, agentve, të shojmë qëfar emri do marrin deri në fund në Gramsh, apo shërbimi inteligent rus ka vepruar edhe në fushat të tjera gjatë kësaj kohe në Shqipëri? Unë mendoj që ky nuk është një rast i izoluar, mund të jemi edhe përballë diçka e banale, një nga turistët është dhe blogger, por kjo nuk përjashton asnjë mundësi që të përdoret si kamuflazh, pasi shërbimet inteligjente ruse tashmë kanë zhvilluar në mënyrë shumë suksesshme format se si ata penetrojnë dhe se si rekrutojnë agentët, si mbledhin informacionin, e shpërndajnë atë, por dhe format se si atakojnë godasin vëndet në cilat ata kanë synime për destabilizim. Në këtë kontekst, unë mendoj që duke kemi parasysh diçka që Ballkani ka pasur lidhje të hershme me ish bashkimi sovjetik, shumë strukturat shërbime informative gjatë kohës komunizmit janë trajnuar nga ish KKB-ja, dhe ata kanë informacion të detajuar në lidhje me bazat ushtarake të periudhës komuniste. Gjithashtu ata kanë dhe lidhjet e tyre të vjetra sigurisht të asaj periudhe. Dhe unë shoh rrezik të një ringritjeje i përdorjes këtyre lidhjeve të vjetra, të cilat mund të përbëjnë një rrezik në kuptimin e sigurisë kombëtare. Një incident shumë interesant është edhe vdekja e një tregtarit armësh, i cili është e pashpjegueshme, që ishte në korrik të këtij viti, Andrej Izdebski, i cili për arsye të cilat ne ende nuk i dimë, kishte vendosur të jetonte në Shqipëri dhe papritur gjendë i vdekur. Pra, janë disa koincidenca të cilat ne nuk mundi përjashtojmë nga analiza e tërësisë së fakteve, për të krijuar idenë që tashmë Shqipëria është në listën e vendeve
i cili do të sigurisht do të ketë patjetër ose ka një strategji. Unë mendoj që tashmë të gjitha këto incidente tregojnë që ka një strategji se si agjentura ruse po hynë në Ballkan me qëllime të qarta, diku do të destabilizoj për qëllime politike, diku tjetër do të krijoj idenë që është një vend i dobët dhe nuk meriton të investohet dhe mendoj që Shqipëria është ndër ta. Në këtë kontekst jam dakord me apo mund të ketë pasur edhe skenare të tjera që shpërthime apo gjëra që mund të krijonin panik, mund të krijonin edhe probleme në jetë njerëzish. Atëherë unë mendoj që të gjitha janë të pritshme, nga bërë një analizë dhe mendoj që brapa agjenturës ose veprimeve që kryen në Ballkan përgjithsisht është agjencia inteligjente ushtarake ruse që është GRU-ja. Ata tashmë konkurrojnë me FSB-n, konkurrojnë me gjithë agjencitë e tjera, janë tërsisht pavarur, pa çka që mund të jetë FSB-ja. FSB-ja kryesisht merret ish KGB-ja, pra e cila u ndan dy pjesë, merret kryesisht me kundër inteligjencën brenda Rusisë, kurse jashtë Rusisë është brenda, kurse GRU-ja merret me inteligjencën jashtë vendit. Dhe ata kanë dhe skuadrat e tyre speciale. Gjithashtu dhe bën atë incident, ata krijuan incidentin në Malin e Zi dhe kanë disa karakteristika, pra përfshin edhe element të krimit organizuar lokal, i rekrutojnë dhe i përdorin dhe gjithashtu rekrutojnë dhe agjentë në shtetësive të tjera, pra edhe drejtpërdrejti rus. Që në rastin konkret ne kemi disa polak cilët vizitojnë hapin dyert, që mund të jetë rasti tipik. Në kontekst edhe kjo është një agjenci e cila ka lidhje drejtpërdrejti me presidentin Putin, është e pavarur, raporton atij dhe këta janë një agjenci jashtëzakonisht inteligjente dhe kanë disa skuadra speciale, pra, por mendoj që mesazhi që kam është që patjetër agjencitë tona Lisbatusen bashkëpunim sidomos me Kosovën duhet kanë një bashkëpunim të jetë orientuar dhe pse jo edhe në nivel ballkanik, por sigurisht mendoj që në Malzi agjentura ruse është ka kohë që është vendosur, duke filluar që me investime, me pasrime me parave. Atje edhe investimet kineze janë edhe më të forta, që do të thotë mbase mund ta ketë pak më të vështirë, por sa i përket lidhshmërisë me disa agjencive tona të Kosovës, Shqipërisë deri diku dhe me Maqedoninë e Veriut, patjetër duhet të ketë një sinkronizim. Po ka pasur të fundmi edhe ide që rikthimi i vizave për shtetasit rus a ndalon kjo mas deportimin e tyre në vend apo ata i gjejnë rrugët çështë. Unë mendoj që çështja e vizave është problem, përgjithsisht agjencitë inteligjente veprojnë nëpërmjet trupave diplomatik ose me agjent vendas ose siç thash me pasaportat tuaja për ta diversifikuar. Me Shqipërinë kam idenë që po përpiqen me gjitha format, duke filluar dhe me sulmet kibernetike. Kanë lidhje, mendoni, sulmi kibernetik me agjenturën, pra ka një bashkëpunim mes agjenturës iraniane dhe asaj ruse? Unë mendoj që ka sinkronizime. Agjenturat e vendeve jo miqësore me Shqipërinë patjetër që janë sinkronizime sipër, nuk mund të kemi parasysh që Shqipëria është vend i cili strehon në Edi Mujahedinët, tashmë i ka shpallur në emin e listën e vendeve armike të shpallura nga Rusia. Kështu që sigurisht ne duhet jemi të përgatitur për të gjitha format dhe ajo që është më shqetësuese unë nuk shoh që të ketë diskutime në nivel parlamentar, komisionet parlamentare për sigurinë kombëtare, presidenti ka bërë një thirrje, unë mendoj që në mënyrë urgjente ne duhet të hapim një buxhet dhe duhet të fillojmë të marrin masa për të ngritur kapacitetin njerëzore. Kujtoj që në Rusi ata kanë filluar që në klasën e 9 fillore propagandën për vendin, mbrojtjen, pra tipike qasja komuniste dhe po rekrutojnë që në moshat e reja rinin për t'i përfshirë në këto agjenci. Sa të ekspozuar janë studentët shqiptarë që shkojnë atje nga rekrutimi apo përdorimi dhe i tyre? Atëherë, studentët shqiptarë sigurisht janë objekt si çdo shtetas që shkon atje, si çdo biznes që shkon atje, por unë do të isha shumë i kujdesshëm, do të tregosha shumë i kujdesshëm që që ne të stereotipizonim dhe të kompleksonim. Pra edhe këtu ka një rol të rëndësishëm agjenci Lisbatuse, të kenë një bashkëpunim sa më të ngushtë me studentët tanë, ti mbështesi, ti mbroj, të mos i lejoj të ekspozohen ndaj këtyre elementëve, por thash, për mua më rrezik janë lidhjet e vjetra të ish KGB-s, cilët fare mirë
mund të shfrytëzohen, sepse mos harrojmë, këto uzina, të gjitha bazat dhe kapacitetet tona ushtarake janë ngritur në atë periudhë. Po. Zoti Selimi, vazhdimisht në fakt një nga problemet ka qenë mënyra e dezinformimit, mënyra se si investohet agjenturat në Maqedoninë e Veriut për të dezinformuar për çështje të rëndësishme, përmenda pak më parë marrëveshje me Greqinë apo së fundi me Bullgarinë. Ka ndonjë hap në drejtim të këtyre? Dihen, janë të ditura kush janë mediat apo portalet apo që operojnë me mbështetjen ruse? Po tani më ndër me votimin e këtyre situatave që shpeshherë edhe vetë kuvendi flasim në mënyrë institucionale që ka parti ekzistojnë dhe deputet që publikisht janë shpallur në përkrahje të Rusisë kundër sanksioneve, mënyrave të tjera. Dhe kjo nuk është sfidë e re, mirë po është problemi se sa shteti Maqedonisë së Veriut, dhe shtetet e tjera, kanë kapacitete që këta individ, këta njerëz, këta parti, këto subjekte, të cilat përmbahen edhe nga ana materiale financiare, prandaj duhet një zgjuarsi institucionale dhe shumë lehtë dhe shpejt, individ që janë të involvuar dhe që merren me zbulimet e rasteve të themi mënyrës së dezinformatave, qoftë në aspektin medial, të shkruarit, të vepruarit, kapaciteteve, ana propagandistike që është shumë e lartë dhe shumë e rrallë, kur dihet se Maqedonia është një pjesë dërmuese, unë themi dhe popullatës që anon nga Rusia, që kanë edhe lidhjet e tyre shpirtërore dhe që e bën akoma më të vështirë vetë gjendjen e sigurisë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Unë ju garantoj që roli kyç... Lidhjet e hershme apo lidhjet aktuale mes qytetarëve të gjuhëndeve? Jo, është lidhje, kanë edhe lidhje një pjesë dërmuese, lidhje shpirtërore, lidhje familjare, lidhje fetare, lidhje institucionale dhe shërbimet e tilla të cilat në kontinuitet shqiptarëve ka bërë shumë dëme, shkaktojnë edhe sot e kësaj dite një nga pengesat e barazisë nacionale dhe internacionale mes Maqedonasve dhe shqiptarëve në kontinuitet janë shërbime slave ata që ngulfatin edhe të drejtat kolektive të shqiptarëve. Dhe ju garantoj që po të mos kishin faktori politik shqiptar një qendrim pozitiv pro NATO, pro amerikane, Maqedonia sot as që do të kishte as që do të diskutoshte për të rrethana sepse në kontinuitet ata në mënyrë të heshtur përkrahin gjitha shërbimet ruse të cilat kanë legitimitet juridik dhe funksionojnë në gjitha aspektet e mundshme. Mirë po fal politikës aktuale, të themi të kësaj qeverie dhe faktorit politik shqiptar, të cilat me votat e shqiptarve shpëtoi Republika e Maqedonisë së Veriut, sepse të synimet e tyre i kanë pro-rus. Dhe kjo akoma më shumë e vështirëson. Mirë po për ne shqiptarët në kontinuitet kemi vuajtur nga këtë shërbim edhe sot e kësaj dite, kur bëhet fjalë për interesin nacional shqiptar në RMV, gjithmonë një shërbim slave dhe ruse, ato që pengojnë barazin qoftë ajo ekonomike, financiare dhe kështu me radhë. Mirë po, ta çfarë ndodh, është në kontinuitet që falë shërbimeve amerikane, që në kontinuitet paralajmërojnë shërbimet në Maqedoni që të marrin veprime ndaj individëve, ndaj grupacioneve. Këto institucione dhe këto shtete, unë besoj që nuk e kryjnë detyrimet e tyre, por sikur me një, ti themi, mënyrë jo nuk e kryen se shërbimet inteligjente janë të infiltruara dhe në institucionet ligjzbatuese të Maqedonisë së Veriut. Ashtu dhe kjo e bën një nga kompleksitetin e sigurisë dhe tani shumë vështirë kemi kush ka anon, sepse në kontinuitet ne kemi 4-5 deputet të themesh të quajtur e Majta Polevica që në kontinuitet mbron interesat ruse dhe interesat slavë. Mirë po, legislacionin këtë rast dhe këtë mes, sa që merë masa dhe që të këto individ të izolohen dhe kështu me radhë. Mirë po, unë besoj që këto janë vetëm sinjalet e drita shërbimet ruse, si që duke kanë ndryshuar strategjinë e veprimit, këto pasive që kanë qenë gjeritash që kanë ndikuar në krimin organizuar në veprimit të tjera dhe akte terroriste që ndodhin në kontinuitet që nuk marrin epilog përfundimtar, krye këput veprohet në hapësira shqiptare. Dhe prandaj strategjia mbar kombëtare shqiptare duhet të jetoj, duhet të jetë më vigjilente dhe të ketë mundësi një bashkësi unitare për të vepruar dhe këtine grupeve, individeve, operacione që në kontinuitet dëmtojnë intereset kombëtare shqiptare, pa marrë parasysh ku jetohet, sepse gjitha këto veprime ndodhin në hapësira shqiptare. Prandaj pa një strategji sekrete dhe veprimi që këta individ, si këto janë rrjet, ju paramendoni të vinë një shtetës, paramendoni një shqipurin shqiptar, shkoj një Rusi, ta bëj një veprim të atil, sa dalë armohë, sa do ishte akt terrorist, ne
aktualisht ka ndodhur shumë akte të terrorizmit në heshtje, të cilat nuk kanë marrë epilog gjithësor dhe ata janë shërbimet rusi që kanë kryer gjitha këto akte të ndryshme me qenë siç ishte rasti në spitalin e Tovës me autobusin, edhe shumë raste të tjera që nuk kanë epilog gjithësor dhe ne ngrisin dilemat se tani më do jetë shumë aktiv se të kaluar. Kur duhet qëndrimi i Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë që janë pranë atë përvojshmit evropian, po, tek të dhe jenë pushbetet të para. Tek ngjarja e autobuzit edhe tek spitali i Tetovës, çfarë dyshohet, ka dyshime, vetëm dhe ju kërkojmë mirë kuptimin tuaj për një 30 sekonda publicitet dhe rikthehemi për ta diskutuar pak më gjërë se sa janë përfshirë shërbimet inteligjente ruse në jetën publike, politike, por dhe akademike në Shqipëri, Maqedoninë e Veriut dhe në Kosovë. Mirë, mirë kthyer në studio, po flasim për inteligjencën ruse, si po vepron ajo në Ballkan, veçanërisht në Maqedoninë e Veriut, në Shqipëri dhe në Kosovë. A kërkon Putin të hap një front të ri lufte në rajonin e Ballkanit? Për këtë po bisedojmë në vim me ekspertët e sigurisë, zotin Drizan Shala nga Kosova, Bashkim Selimi nga Maqedonia e Veriut dhe Fabian Xhilla nga Tirana. Zoti Selimi, për të vazhduar aty ku e lam para shkëputjes publicitare, duke kërkuar ndjesë sërish. Zoti Selmani, po, Bashkim Selmani, është fakt se ne kemi ngritur edhe në studion tuaj me ngjarje të autobusit në Bugarisë, me ngjarje të spitalit të Tovës dhe shumë ngjarjeve të tjera, për arsye se shërbimet ruse kanë një metodologji të veçantë të veprimit e cila në kontinuitet i bëjnë në veprimet në mënyrë shumë perfide, sa që institucionet tona nuk kanë kapacitetet për t'i detektuar të njëjtat dhe t'i vërtetuar ose argumentuar dyshimet tona që ngrisim ne. Dhe pikërisht, jo vetëm sinjalet e parë, me të cilat tani më do jetë, sidomos hapësira shqiptare do të jetë shumë aktiv. Ju paramendoni, të futen shtetin shqiptar, ligjin ushtarak, kazermat, ushtrejët, sulmohen, gjërat nuk është e lehtë. Dhe më thonë, si kanë arritur dhe përtojnë dhe ati. Pra, zë Selmani, keni dyshime se ngjarja në spitalin e Tetovës dhe aksidentin në autobuzin e ndodhur. Unë nuk kam pasur asë njerë dilemat në kontinuitet të them se preja të erderi ditet e sotme, vazhdimisht të lojt kemë, dhe herë pasere dhe të kemi situata akoma në më të rënda dhe më të bështira, ku kemi sulme të ndryshme, qofë në aspetin e kërstimeve sigurisë civile, qofë në aspetin e krimit të organizuar dhe terrorizmit ndërkombëtar. Ja, unë e të tharisa kom botuar, dolin drit libri sistemet të sigurisë bashkohore dhe kërstimeve caja, me të cilat në kontinuiteti ka argumentuar se në krimin organizuar institucional dhe shtetëror vendet balkanike që janë pikërisht janë të dufinuar mbi 62% që ndikohen nga Rusia. Dhe shumë institucionet të tjere shteteve janë të varura nga këto shërbime, por të karaktereve të ndryshme, nivellit civil, nivellit të krimit të organizuar, dizinformatave, ju thatë se e partia e majta, një parti e vogël që ka influencën ruse, por që ta arritë të determinoj në organet ligjzbatuese, shërbimi sekret, duhet të ketë bashkëpunime edhe me parti pak më të fuqishme, që kanë autoritetin dhe të drejtën për të emëruar personat. Pra, e kam fjalin këtu për dy partit kryesore në Maqedoninë e Veriut, dy partit e mda, VMRO, DPMNE dhe LSDM-ja. LSDM-ja, pikërisht të duhet edhe fjalë. Pra ndetë them se ato që shprehen publikisht dhe nga në tjetër, ngrisin një situatë komplet tjetër nga që është pro-prendimur dhe pro-amerikane, dhe në këtë rast shërbimet ose, ti themi, institucionet shtetërore që bien kundërshtim me intereset e tyre dhe i këtyre personave që veprojnë në mënyrë publike për këto interesa, ato kanë hapësirë dhe frontin e tyre të ligjit. Prandaj them se pa një ngritje institucionale dhe pa një veprim ndaj këtyre personave, të cilët të izolohen që mos ngrisin propagandime të tilla dhe të merren në mënyrë publike dhe më të kenë asnjë pasojë. Prandaj gjithë jemi shumë të rrezikuar, prandaj shpresojmë që shërbimet, qofshin Ministria e Punëve të Jashtme, Ministria e Punëve të Brendshme, duhet bëjnë punën e tyre të jenë kohë me informata dhe informacionet. Për arsye se ne kemi nga mbranda shumë rreziqe që edhe vetë individët e caktuar janë të involvuar. Dhe kjo rrezikmëri është shumë e lartë dhe unë shpresoj që të jetë e fundit, mirë po ju garantoj që kjo është vetëm e para dhe janë sinjale shumë të lehta për këto shtete të ngrisin vendin dhe aftësinë që le përgatitur që u lançuan që pas agresionit rus në Ukrainë që Rusia po kërkon një vatër tjetër në Ballkan, mendoni pra? Unë besoj që tani më Ballkani është futur. Unë besoj që tani më Ballkanit, sidomos dhe hapësira shqiptare, janë futur një betejë të re, me të cilën duhet të jenë shumë vigjilent, ngrisin vetjen e tyre institucionale
dhe vetëm e vetëm përballe me këtë raste. Përkundrazi mund të jemi shumë viktima përse përket rreziqeve të kësaj natyre. Edhe pse në krimin organizuar, unë besoj që hapësira shqiptare janë më të kërstuara dhe më të rrezikuara. Po ashtu edhe është kërstimi tjetër, siguria ushqimore. Do të dishim nëse marrim bëjmë abduksionin ku fomave shqiptare dhe vdekje dhe tjere, dëshimi që jemi shumë të kërstuar edhe në aspektin e sigurisë ushqimore, që asë që i analizojnë, asë që i ngrisin situatat të tila. Prandaj ka shumë segmente që nuk mund të përkapi brenda kësaj situatet të kufizuar. Shpresoj që le të jetë një sinjal që ne të jemi më afër njëri tjetrit dhe të bimë ami mes vete për të luftuar dhe të keqet i themi ndërkombëtar. Zoti Shala, duket se pjesa e veriut të Kosovës është ndoshta edhe arena më e madhe e përplasjeve të interesave serbe, ruse, se aty nuk dihet ku fillojnë të njërës pale, ku mbarojnë të palës tjetër, apo edhe pjesa tjetër e territorit të Kosovës është e ekspozuar? Çështja sa përket pjesës veriore duhet të ndërlidhem pak me ekspertin nga Shqipëria, ku ne këtyve muajve të kaluar kemi patur rreth 50,000 qytetarë rus të cilët kanë hyrë në territorin e Serbisë. Pra 50,000 qytetarë rus të cilët sipas autoritetit zyrtar të Beogradit janë si kanë ikur nga vatra e luftës në Ukrainë. Pra kjo po elën hapsinën si të interpretohet se sa pe këtyre 50,000 qytetarë të cilët kanë ikur janë pjesë përbërës e strukturat të sigurisë të shtetit të Rusisë të cilët kanë hyrë në territorin serbë dhe mund të jipet identiteti i në Ukrainë. Problemi është se nuk e dim a kanë nga Ukraina, kanë nga Moska, sepse se të për të verifikuar këtë element është shumë e vështirësuar. Po problemi i dytë qëndron te fakti se ta qytetar apo agjentët e FSB-s apo GRU-s ruse të cilët hyjnë në territorin dhe veprojnë në territorin serb mund të kenë identitet të dytë, të dyfisht, mund të kenë identitet të shtetit serbisë dhe ata mund të lëvizin si qytetar rëndom serb në territorin e Republikës Kosovës. Kjo është një element i dytë i cili e vështirëson institucionet të Kosovës ta monitorojnë 100% komplet hapsinë se kush punon dhe kush është me të vërtetë ky personi, sepse nuk ka se ne kemi komunikim me shtetin e Serbisë për ta verifikuar personin që hyn në territorin e Kosovës. Pra, ky është një element që rusët dhe serbët do të tentojnë ta përdorin. Ishte deklarata e Lavrovit që thotë ne do të ndihmojmë serbin që integriteti territorial i tyre të mos cenohet në asnjë formë. Kjo është një mesaj, sepse një tani me duhet të presëm që ka do të ndodhë pas vizitës të Aleksandr Vulin nga Moska në teritorin e në teritorin e Serbisë, që dhe veprimet do të ndërmarë shtetë serbë, sepse kemi patur ditë në djedi të akim në kësine sigurisë të kombë, kësine sigurisë të Serbisë, ku kraj i djathë për skejtë presidentit serbë, ka që Milan Radu që është një kry kriminal i që dhe kërkuat nga autoritetet dhe Kosovës për një mëri veprime kriminore në pjesën veriore, dhe të sulmi ndajranit kushtetus në Republikë Kosovës nga aksionit të rëtëni korikut. Pra, kje po lënë hapsirë që pjesa veriore, këtë e kanë kuptuar dhe bashkësien ndërkomtore edhe këpore që ka aktivizu mekanizmë në sojtë të mbrojtjes në atë pjesë duke shtuar patrullimet të shumëta në atë pjesë. Pra, i ka shtuar gjatë këtyre ditve patrullimet në veri. Nga informacionet relevante që kanë marrë nga aspekti operativ që ata kanë arritur të sigurojnë, ka patur një kërcënim të drejtë për drejtë për rendin kushtetues për sigurinë në pjesën veriore, prandaj KFOR-i ka parë të arsyeshëm që të ngrit nivelin e sotë ka disponis në atë pjesë një kosisht edhe policia e Kosovës me gjithë nivellet e ti operacional ka ngrit të nga dishmërin të pjesëtar të sojtë që në rrasë se do të ketë nevoj dhe është esencial të ndërhy të mbrohet lishmëria në atë pjesë, po esensa do tjetë prapë, si do të dalim nga kjo situatë të cila njeve që i përket një mos se rritë të procetirit, një do të balafasuemi në javët në vejim, sepse është një shtatorit dita ku një duhet marëm një vendim të zbatot mos e rritë të procetirit. Ne kemi një rëtorik luft në zitë nga ona e Aleksandr Vučić, kje po në lente në kuptohet që në pjesën veriore ka një plan konkret se si t'i vjetë balë mekanizmet të sigurisë në Republikën Kosovës, që aja mos të shtetë autoritet në sojnë atë pjesë. Këtë aspekt, një duhet kërkojmë bashkë rendim, me faktorin të kërkojmë, një duhet kërkojmë edhe ndim nga shteti omë, nga shteti shqiptarë, pëse jo me eksperiencën e tyre në fushën e sigurisë dhe inteligencës, dhe kështu të kemi një, a duhet një argument dhe një fuqi për bolë një agresorit të dukshëm tani më, sepse deri më tani kemi patur një agresion të dukshëm, një agresion hibrid, po tani kemi një agresion të dukshëm sa i përket sendimit të sigurisë në Kosovë dhe vendet të Ballkanit Perëndimor. Në këtë duhet bashkësia e qeverive Kosovës. Mendoni se e ka kuptuar bashkësia ndërkombëtare këtë fakt, sepse
ata kanë edhe informacionet e tyre, NATO ka informacionet inteligjente, Shtetet Bashkuara po ashtu. Bashkia ndërkombëtare që vepron në ballkonin perëndimor, ata i morin informacione relevante, po në shqiptarin nuk i ngrisin këtë shqetësime në tavolinat bisedimeve. Ata e mbetin vetëm si informacione të cilat i konsumojnë për nevojat e tyre personale, po nuk është si ndërmojnë të një veprim konkret. Problemi tjetër për mua është ballkoni i hapur. Është element esencial i cili mund të hyjë në lojën dhe agjendën e shërbimit rus, sepse ballkoni i hapur do të thotë de facto në ko vi administrative kufitore ku qytetarët të Serbisë mund të kalojnë në Macedoni, në Shqipëri, potencialisht në Kosovë, në Maltëzi, pa hyrë fare në verifikim. Pra kjo është një element shumë esencial që ne duhet të kemi kujdes në këtë aspekt, domthonë në marrjen e masave adekuate veprime në çdo nga qeveria e Shqipërisë, çdo nga qeveria e Kosovës, si nuk është duke pranuar një Ballkan të hapur, sepse tani më është situata shumë e poklavditur, është shumë e tensionuar, që në shkollë do të ketë një lëvizje në këtë drejtim, më të shpejtë deri te çnimi interesa dhe integriteti territorial të Kosovës, të Shqipërisë që kemi pasur në fundit. Po. Zoti Zhilla, sa të mbrojtura janë partitë politike apo sa imune dhe media në Shqipëri nga influenca ruse apo nga mënyrat që përdor inteligjenca e saj? Më mendoj që ata janë subjekt apo objekt inteligjencës ruse dhe jo vetëm inteligjencës ruse. Ne kemi pasur deklarata dhe në parlamentin grek për shumat që janë dhënë në Shqipëri. Në këtë kontekst, megjithatë jemi në një periudhë ku Rusia është në luftë, do përdorë gjitha kapacitetet. Ata janë njohur edhe për ndërhyrje në zgjedhje, për manipulim, pra ndërhyrje në sistemin zgjedhor. Ka pasur akuza nga Shtetet Bashkuara për këtë çështje. Patjetër. Dhe në këtë kontekst dhe ka hetime, dhe jo vetëm në Shtetet Bashkuara, ka dhe në vendet tjera, duke përfshirë edhe në Bullgari, kemi mendimet se natyre prakt, kemi një riaktivizim të një forme hibride, pra është një formë tërësisht e re që nuk njihet më parë, dhe në cilin rusët kanë qenë suksesshëm. Në këtë kontekst, vendet e Ballkanit Perëndimor në mendimin tim janë shumë të ekspozuar në disa drejtime. Spari kapacitetet e tyre, sidomos në mbrojtjen kibernetike, nuk i kemi në ato nivele që duhet i kemi. Nuk kemi një inteligjencë, le të themi, nuk kemi një shkollë në këtë drejtim, e kishim mbyllur ose e konsiderojmë diçka, duke qenë se jemi anëtar të NATO-s, nuk kemi nevojë, por shohim që kjo është e nevojshme. Dhe unë do të thosha diplomacia. Ne duhet të krijojmë një shkollë diplomacie të mirë fillt, e cila duhet të di të trajtojë çështjet e atyre dhe të punojë këtë drejtim. Dhe kjo sigurisht kërkon hapa të shpejtë, të sinkronizuar, duke përdorur gjitha kapacitetet tona më të mira njerëzore që kemi për t'i bërë ballë një incident i cili mund të ketë pasoja pastaj të parë në vushë. Kam edhe një pyetje të fundit për ju dhe për zotin Shala. I intereson Putinit, është i interesuar, po investon për një vatër të re konflikti në Ballkan? Ishte diskutuar në fakt që gjatë agresionit rusë në Ukrainë. Shqetësimet janë të mëdha. Okej. Po, vaz. Po, s'ka gjë, zëri Shala, s'ka gjë. Mund të vazhdoni. Po, unë mendoj që Vladimir Putin është interesant të ketë një votë të rejtë të krizës në Ballkanin Perëndimor, sepse kështu bëhet edhe ndarja fuqisë ushtarake dhe orientimit dhe fokusit politik bashkisë ndërkombëtare, sepse kemi Ukrainën më pasaj një votë e re në Ballkanin Perëndimor, e cila nuk është vetëm një votër e cila mund të përbiet apo mund të kapërcejë shumë lehtë siç është në rastin e Ukrainës, sepse brenda hapësirës ku qëndrojnë vendet e Ballkanit Perëndimor ka votra të mbetura nga vitet 90-ta. Pra është çështja pas zgjidhjes e Bosnjës, një republike që de facto nuk është funksionale, është në kollaps, është një republikë serbske ku ato e pretendon në vazhdimsi të ketë një shkëput nga tërësia tjetër e Bosnjës. E kemi Malin e Zi, ku de facto nuk kemi më qeveri fare, ta që është një qeveri teknike apo një qeveri në dorëheqje. Më pas të kemi një Kosovë, një qështë të pa definuar se përket a vizit të marveqës finale. Është Macedonia de facto gjithashtu në këtë drejtim. Pra kja, ja lën hapsirën, Putinin në shofë se investon, forma ndryshme, mënyrat ndryshme, që të bërë të kriza e votës nga Ukraina në Ballkanin Perëndimor dhe kështu, Putini mund të përfitoj kohë, sepse esenca kryesore Putini do të fitoj sa ma shumë kohë dhe hapsi për të rregulluar çështën me Ukrainën dhe të bëjë një rrit strategji të re për këtë kushtimit të ti dhe de facto në qoftë se këtë nuk arrin, tani në këtë fazën një mujosh,
që gjendet pranë tij sepse koha e dimrit në Ukrainë është bukur shumë me rënë televizit në aspekt mushtarak. Dorso tani për tani Po, po ju dëgjoj. Që tani për tani tenton që sa të është koha optimale temperaturat të larta ajo të arrijë domon që të vazhdoj avancimin e tij dhe në moment që fillon koha e ndryshimit të temperaturave në atë hapësirë atëre ne de facto Putinit tenton që ta bartë komplet konfliktin në Ballkanin Perëndimor dhe në këtë aspekt ne duhet të jemi të përgatitur dhe duhet të lojmë me një anë. Gjithsa zhvillime politike të mbrojtshme ditore të cilat mund të ballafaqohen Kosovën dhe Shqipërinë dhe vendet e tjera, duhet të jemi unik, duhet të jemi në fokus, duhet të jemi në bashkërendim me faktorin ndërkombëtar dhe kështu ndonjë ngadalë të arrim që përballë Rusisë, përballë një agresionit të tjerë të jemi me gjitha kapacitetet të jemi në gjendje të gatshmërisë që ta mbrojmë suverenitetin dhe integritetin e çdo vendi që jeton pjesë përbërës e Ballkanit Perëndimor. Faleminderit zoti Shala Zizhilla. Pa dyshim, është në interesin e Rusisë, janë dy vatra, si që përmendë nga kolegu, pjesa veriore e Kosovës, dhe cila vazhdojnë të jetë një problem jashtëzakonshëm, dhe pjesa Republikës Srpska në Bosnjë, ka dyshime shumë të mëdha që mund të jemi pranë incidenteve, krijimit konflikteve, duke filluar për çështje të thjeshta në duke, për cilat në vetvete mbartin konfliktet atij niveli që mund të detyrojnë qeveri, kryeministrat të japin dorëheqje dhe të mbajnë pjesën e shteteve aleate me NATO dhe me shtetet bashkuara në një gjendje pasigurie dhe kjo të krijojë pastaj tensione, të fillojnë protesta dhe sigurisht të përdoret, pra kjo mungesë stabiliteti përdoret nga Rusia si një formë negociuese në lidhje me luftën në Ukrainë. Por zoti Zhilla, ne jemi tre vende anëtare të NATO-s, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Malezi. Në Shqipëri përveç bazës së NATO-s është vendosur edhe një bazë amerikane. Sa e lehtë është për këto shërbime inteligjente ruse për të vepruar? Apo kërcënimi nuk është marrë aq seriozisht sa duhet deri tani, deri në këtë moment? U mendojnë që në vënde ku nivelli korupcionit është i lartë, është absolutisht e mundshme të penetrohet në përmjet shërbime inteligente, sepse njerëzit e korruptuar kanë nevoj ose janë letësisht të shantazhuar, dhe këto vënde mund të ofrojnë edhe ndim për formën e pastrimit parave, mund të ofrojnë dhe azil politik nesër, me kushtin e vetëm që shtetet si Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Malezi të jenë të destabilizuara dhe në këtë drejtim qenësia në NATO sado ndihmon, ne nuk po flasim për një sulm mushtarak, ne po flasim për incidente stisje, cilat në pamje të parë mund të jenë krejtësisht konflikte banale politike, por që mbrapa mund të kenë qëllime të këti, ose aktor të këti niveli. Jo pa qëllim, si të shikoni dhe qasja deklaratat e president Amerikan, ata cilët do të kërkojnë destabilizim, sigurisht janë parë si deklarata, destabilizimi politik, pra do të thotë një cënimi sigurisht kontare për interesave të NATO-s të shteteve bashkuara në rajon. Dhe kjo nënkupton pikrisht këtë. Mirë, zoti Zhilla, zoti Shala, zoti Silman, ju falenderoj shumë që ishit me ne sot. Faleminderit juve.